se për shkak se sot kam shpërndar kuvendin, automatikisht data 11 janar është përjashtuar si mundësi, sepse është jashtë afateve kushtetuese që do të më lejonin ta shfrytëzoja. Sa i përket datës 4 janar, jemi njoftuar që nëse zgjedhjet mbahen në janar, sipas legjislacionit në fuqi dhe me që nuk kemi tashmë buxhet të miratuar për vitin e ardhshëm, atëherë KQZ-s do t'i lejohej sipas ligjit të përdor vetëm 1/12 e buxhetit të saj, që i bjen maksimum diku rreth 1 milion apo 1.5 milion. Përderisa për këto zgjedhje është kalkuluar që mesatarisht do të kushtojnë rreth 8 milion. Pra zgjedhjet në këtë datë është praktikisht e pamundur të mbahen për shkak të pamundësisë që të shfrytëzohet buxheti në janar ashtu siç thot ligji. Kthehemi prandaj te dy datat e mbetura, pra 21 dhe 28 dhjetor, të cilat mund të bëhen sipas kushtetues. Sot partitë politike janë deklaruar kryesisht për këto dy data në takimin konsultativ që e patëm. 8 parti sot janë deklaruar për datën 28 dhjetor. 5 parti janë deklaruar për datën 21 dhjetor, kurse 3 parti kanë thënë që cila do nga këto data është në rregull. Ju njoftoj se gjatë kësaj periudhe kam qenë po ashtu në kontakt me kryetarin e KQZ-s 3 herë dhe kemi analizuar procesin e papërfunduar të zgjedhjeve lokale, si dhe procedurat që na presin për organizimin e zgjedhjeve nacionale. Pra të gjitha këto e bëjnë praktikisht të pamundshme edhe datën 21 dhjetor, jedimisht data 28 dhjetor është data që kam vlerësuar se mbetet data e vetme e mundshme, sado që edhe kjo datë paraqet deri diku sfida për KQZ-n. Mos harroni një gjë. Cili do president i përgjithshëm do ta kishte zgjedhur një datë kur parashihet pjesëmarrje më e madhe, jo pjesëmarrje më e vogël. Këtë e kërkon demokracia. Nuk kërkon që të zgjidhen data kur kemi pjesëmarrje më të vogël. Nuk kërkon që të zgjidhen data kur kemi probleme në organizimin e tyre. Nuk kërkon që të zgjidhen data që bëjnë të pamundur realizimin praktik dhe të rregullt të zgjedhjeve. Një president i përgjithshëm zgjedh datën më të mirë, pavarësisht dëshirave që mund të shprehen në publik. Siç kanë thënë disa njerëz shumë para nesh, shumë më të mençur se ne, në qoftë se askush nuk të akuzon për asgjë, atëherë nuk ke qëndruar për asgjë. Ka 10 raste përgjatë këtyre 5 viteve që jam presidente, kur përkundër faktit që kam dalur me qëndrime krejtësisht të kundërta me ato të qeverisë së Republikës së Kosovës, përsëri nuk i ka rënë tamën, përsëri janë ankuar, përsëri kanë akuzuar. Kështu që, siç po e shihni, përkundër këtyre akuzave 5 vjeçare e shumë të tjerave që do të vinë edhe sonte edhe nesër edhe pas nesër, unë qëndroj dhe do të qëndroj edhe shumë gjatë, duke mbrojtur interesin e Republikës së Kosovës dhe të qytetarëve të Republikës së Kosovës. Ata që akuzojnë, pa lexuar, pa analizuar dhe pa menduar gjatë, është mirë të mendojnë që edhe pas këtyre zgjedhjeve do të vinë këtu tek unë për ta kërkuar mandatin. Kushdo që e fiton. Është mirë që gjuha që përdoret në politik të jetë brenda suazave të normales. Unë i kuptoj kritikat, i kuptoj qëndrimet e ndryshme të partive politike, por detyra ime si presidente është të sigurohem që kemi një datë kur zgjedhjet mund të organizohen. Po ashtu, kjo është një pyetje ofenduese që unë jam e bindur ti kur një burri nuk do t'ja kishte bërë, nuk do t'ja kishe bërë. Sepse ti kur një burri nuk i thua apo vepron pa vedije. Një pyetje të tillë ja bëni vetëm një gruaje. Dua t'i siguroj qytetarët e Republikës së Kosovës që asnjë vendim përgjatë gjithë karrierës sime politike nuk e marr pa vedije. Pra e ka marr me vedije të plotë, me besim të plotë që ky vendim është vetëm në interes të Republikës së Kosovës, e para. E dyta, të gjitha partitë kanë thënë që nuk janë kundër mërgjimtarëve, nuk janë kundër mërgatës. Paralajmërim që do t'jem duke kontribuar për shtetin tim, cili do t'jetë pozicioni politik, atë do t'a caktojnë qytetarët e Republikës së Kosovës. Ta shohim cila do t'jetë përbërja e kuvendit të ardhshëm pas zgjedhjeve të 28 dhjetorit, ajo besoj qartëson gjithçka, po diskutime, sepse këto diskutime, siç e kam thënë edhe më herët, do të fillojnë vetëm pasi ta kemi një kuvend të ri të konstituar pas zgjedhjeve të datës 28 dhjetor dhe pasi ta kemi qeverinë e re. Vetëm atëherë kanë kuptim në fakt diskutimet për pozicionin e
institucionit të presidencës, sepse tani për tani unë nuk e shoh të mundshme që kushdo me këdo të diskutoj, të merret vesh, sepse numrat në kuvend janë të paparashikueshëm. Sa i përket mandatit të dytë, siç e dini, nuk mjafton interesimi, se ka shumë njerëz që janë të interesuar në Kosovë të bëhen president. Duhet të bëhen votat. Dhe kjo nuk nënkupton vetëm 61 vota për, por nënkupton edhe 80 vota në kuti. Dhe kjo do të mvaret tërësisht edhe nga përbërja e kuvendit të ardhshëm. Unë nuk mund për momentin t'ju jap një përgjigje fikse, sepse do të pres rezultatet e kuvendit të dalë nga zgjedhjet e 28 dhjetorit. Dhe mirë, po para se ta nënshkruaj dekretin për shpërndarje të kuvendit, sot kam bërë përpjekjen e fundit që partitë parlamentare të kthehen edhe sot gjatë ditës njëherë në kuvend dhe të miratojnë së pari zgjatjet buxhetore në mënyrë që as pagat e qytetarëve tanë e as funksionimi i shtetit tonë të mos bllokohen për të kemi buxhet bile deri në fund të marsit 2026. Së dyti, pakon presidenciale prej 5 marrëveshjesh ndërkombëtare në vlerë prej mbi 1 miliard euro. Dhe së treti, çështje të tjera të rëndësisë së veçantë, siç janë buxheti i kryeqytetit dhe buxhetet të tjera, si dhe buxheti i RTK-s e çështje të tjera për të cilat kam shpresuar për vullnet politik. Fatkeqësisht, përkundër përpjekjeve të mëhershme dhe përpjekjeve të sotme, nuk kishte vullnet mjaftueshëm politik që këto vendime të rëndësishme për qytetarët tanë të kryhen sot, para se ta nënshkruaj dekretin për shpërndarje të kuvendit. Ju njoftoj se ka ekzistuar baza kushtetuese e qartë që edhe pas dështimit të mandatarit të dytë të kuvendit, kuvendi të mblidhet dhe të marrë vendime.